është Koresë Veriut ka qenë Pompeo. Diskuto. Tani të thuash, sepse në Amerikë, do në Amerikë është lufta e brendshme politike. Trumpi ka qenë që në fillimet e para etiketuar si njëri që është arak. Është sulmuar dhe sulmohet masivisht. Madje edhe Hollywoodi ka aktorë të mëdhenj që sulmojnë masivisht. Pra, problemi i Trumpit që reagon tek liberali në Amerikë një problem të madh, pra një shësim të madh, ku e gjithë bota mediatike është vënë kundra dhe nuk i lejon fare suksesit. Tani të kthehemi, i Clinton ish presidenti e ka atakuar ish diktatorin, qadrin e këtij. Pra, Albrighti ka shkuar e ka atakuar. Tash të merresh në politikën e jashtme dhe të ngresh, nuk ke as tezë kundra, thuash, ai e priti më mirë se ç'duhet. Albrighti është takuar me Kim Jong-ilin? Ta mbaroj. Albrighti nuk është takuar, me sa mbaj mend është takuar me ministrin e jashtëm. Në Pyongyang? Po, me ministrin e jashtëm. Po nuk ka rëndësi, është takuar. Kim Jong-ilin nuk e ka takuar. Ka qenë është takuar, se kanë qenë të dy tek lojra.